Miqë, ju përshëndes. Jemi ju pa qëllim në kodrat e liçenit artificial në Tiranë, pasi kemi dashur ta spostojmë intervistën në një vend të paqt, aty ku shumica prej nesh vijnë për të kaluar një kohë të mirë, për të patur një kohë relaksi, për të qëndruar me miq apo për të kaluar, le të themi, çaste meditimi. Po në fakt çfarë ndodh për te kësaj që ne ndërtojmë apo dëshirave tona për të qenë gjithnjë në paqe? Ndodh diku larg apo afër, ka luftë. Kush janë heronjt e kësaj lufte në fakt? Janë ato të mbijetuarit? Janë ato që e bën luftën për një arsye të drejtë dhe të vërtetë? Apo janë ato që me anë të aparatit, me anë të shkrimit, me anë të qëndësisë së tyre në vendin e ngjarjes, na e tregojnë ashtu si ç'ndodh, përtej çdo bariere, përtej çdo vështirësie, duke qenë kështu ata heronjt e vërtet të gjithë kësaj. Fotoreporteri Vedat Gjymshiti është sot me mua. E thash, doja ta titulloja në fakt këtë intervistë nga një fush betejë në tjetrën. Ka kaluar shumë, do të shikojmë se cilat do të jenë të ardhshmet, sepse ai është aty ku gjithçka ndodh, ball për ball me rrezikun. Gjithmonë kështu ka qenë. Ne do të kemi mundësi që hapasapi të pasurojmë gjithë këtë intervistë me fotot e bëra nga Vudi, miqësisht i themi kështu. Të urojmë mirëseardhjen, përshëndetje. Përshëndetje, faleminderit. Si? Po kam koment. Mos bëj koment, për sa kohë që ne të shikojmë si një individ që përtej frikës, vështirësive dhe gjakut, i aty ku ngjarja ndodh. Sa e vështirë është kjo, të zgjohesh në mëngjes dhe të dish do të shkosh aty ku bëhet luftë? Është më vështirë të përballosh frikën dhe të qëndrosh duke ndenjur dhe duke mos bërë asgjë. Është më lehtë dhe sa ti e i friksuar dhe atë frike përdor për atë që quhet interes njerëzor dhe për atë që quhet qëllim i thirrjes së ndërgjegjes njerëzore për të vetësuar dhe për të vetëruar, për të parandaluar këto zhvillime. Është një terren vështirë? Sigurisht. Nuk është një vend ku luhen lojra, nuk është një vend ku luhet futboll. Është një vend ku plumbat e vërtet qarkullojnë sa ndaj këtij. Është një vend ku edhe bombat mund të prekin. Dhe një vend ku njerëzit vdesin. Sa janë me ty nuk janë më. Sigurisht, trupi i tyre fizik mund të jetë, por i pa jetë. Dhe gjithnjë duke konsideruar faktin edhe idenë që edhe ti mund të isha njerë nga ato që mund të mësishtë të njëtë. Je me fat? Nuk e di, në base. Sa herë kënë djerë erën e gjakut? Dhe sa herë ke menduar po unë këtu? Shumë herë. Ka pas shumë raste, dhe më thënë, kur jam izoluar nga zhvillimet e luftimeve që ka ndodhur. Dhe e kam pyet vetën, po, çfarë po bëj unë këtu? Do shtë aje është momenti ku unë jam vetja ime, dhe vërtet brënda për brënda vetës ime, me vetën time, në një teren të atil që jam patë tjerë. Dhe nuk e di që çfarë desha në vërtet. Aty e kuptoj atë që quhet frika e vetes për të mbijetuar. Edhe aty me vërtet e ndjej nevojën shumë të madhe për të kaluar i gjallë, për të shpëtuar në fjalë. Sa kohë ke të meditosh në një situatë? Janë dy linja paralele të menduari? Është një luftë e brendshme që bëhet tek ti për te luftës e jashtme, që ti duhet na raportosh në? Si një dëshmitar i gjallë, fatmirësisht deri më tani, i gjithë asaj që ka ndodhur në një botë shumtuar dhe në një faqe tjetër që shpeshherë se ndalim dot? Ka raste ku e sheh zhvillimin edhe ka mungesë të njerëzve për të angazhu, për të mbështetë njerëzve të cilët janë viktimë të luftës. Edhe pastaj lufta jote është mes asaj të dokumentoj apo të përfshihem që të shpëtoj jetë. Kjo ka të dy anët e medaljes, domethënë të dokumentosh dhe të mos përfshihesh dhe ta shosh një mundësi që tjetri që është shtrirë aty mund të vdes për shkak që ti nuk po përfshihesh, apo të mos e dokumentosh dhe përfshihesh, mbështesësh viktimin dhe mbas edhe ti e shpëtosh jetën. Të dyja anët kanë mundësi që ti të shpëtosh jetë të tjera, jo do më të shmërish atë që je aty. Por, o mendoj që kjo e para është shumë e rëndësishme, që të përfshihesh, të mundosh të ndihmosh njerëzit, aty që janë, ato që kanë nevojë për ty, për momentin e nevojshëm që ti
ta mbështesësh ata për të vazhduar jetën. Njerëzit janë kanë përshtypjen në një situatë nderdhe dhe delikate, aty ku fjeli ndarës mes jetës dhe vdekjes hollohet gjithnjë më shumë, apo jo? Sigurisht, ne themi që në luftë nuk ka rregull kush vdes dhe kush jeton, atje të gjithë vdesin. Vetëm thjesht është zakonisht dëshmitarët që kanë për të rrëfyer trigimet e tyre, dëshminë e tyre të luftës, mbase kanë përjetuar, por edhe ato jetojnë deri në një moment. Në momentin ku ne kuptojmë të gjithë atë që çfarë po sillet vërtet dhe kush është pas dhe si është, pastaj ngjan që të jemi tak i sulmit dhe qëllimi është fundamental që ne të mos jemi më, sepse si këtë vazhdojmë të jemi, do të shkaktojmë probleme serioze për ato që janë të interesuar që luftrat të vazhdojmë. Ka arritur të kuptosh pse bëhen luftrat? Ka shumë. Nuk është nevojë me qenë shumë i mençur për me kuptu pse po bëhet lufta. Kjo është shumë e qartë që është një fjalë që thuhet të duhet një pushk që një luftë të vazhdojë. Të duhet një luftë që kjo pushk të vazhdojë të shitet në treg. Pra, kush po i prodhon ato pushk janë ata njerëz që janë të identifikuar të njohur për botën. Dhe kush po i shet ato janë pikërisht po ato. Dhe përgjegjësia kryesore vjen tek autoritetet qeverisë, të administratave publike të shteteve të cilat janë të përfshirë në konfliktet armatosura në një mënyrë apo në mënyrën tjetër. E sigurisht që nuk janë përgjegjës, dhe më thënë përgjegjësia bie e përbashkët e shoqërisë njerëzore, mirë po përgjegjësia drejt për drejt, penale dhe edhe njerëzore mbi administratat, njerëzit që qeverisin administratat tona publike, gjitha në globit. Na ka një lloj prapa skene, një lloj ndërthurje të gjërave që shpesh herë ne i kuptojmë, apo ndoshta si publik i jashtëm dhe themi ndodh kështu sepse është e drejta kështu, ka një komplot këtu? Po, sigurisht që njerëzit kur arrin të kenë pushtet, ato pastaj fillojnë të ndjehen mbretër dhe në një moment edhe fillojnë të ndjehen edhe si zotër. Dhe qëllimi i tyre për të tentuar, për të ndryshuar jetet të tjerëve nga mënyra se si ato e shohin jetën, pastaj has në përplasje, në po mos pajtu shmëri të njerëzve. Po problemi është fundamental tek ideja që me gjitha të njerëzit zgjedhin të përgjigjen këtyre problematikave për mes dhunës, gjë që është shumë e dëmshme, si që është edhe dëshmua që është e dëmshme, sepse nuk është në interesin tonë që njerëzor që të përgjigjemi këtyre problemeve me dhunë. Ne thjesht mund të bëjmë një gjë shumë të thjeshtë dhe shumë normale, shumë njerëzore. Mund thjesht të vendosim të refuzojmë ta dëgjojmë në autoritetin administrativ të vendit, si që është refuzimi për të paguar taksën, që nënkupton se mund të bankrotojmë shtetin që nuk është më i yni, sepse ai po i shërben interesave të tyre, jo tonave. Dhe qëllimi për ta bankrotuar këtë sistem i cili është e përbërë, këtë apo atë sistem i cili është i përbërë nga, mund të themi, një lloj mafia, një lloj grupi banditësh, të cilët kanë qenë jashtë deri më dje dhe janë infiltruar sot në sistemin ton administrativ qeverisë të jetës sonë publike. Është shumë paqësor, shumë njerëzor, dhe thjesht ne bankrotojmë dhe ai më nuk ka si çfarë të bëjë. Sepse nuk mund ta financoj policinë, nuk mund ta financoj ushtrinë që të na vrasin. Edhe nuk mund të financoj njerëzit të cilët janë pjesë e atij sistemi dhe herët apo vonë ato njerëz të cilët megjithatë kanë ndërgjegjën e tyre njerëzore, do t'i bashkohen turmës njerëzore. I'm looking for freedom.
people sing, singing the song of angry men. This is the music of the people who will not be slaves again. Ti të këndosh? Apo do të këndosh? Nuk e di. Të pëlqen? Më pëlqen tekstet e këngëve që kanë kuptim njerëzor. Kjo që sa po interpretoja thret njerëzit në kryen lidhje njerëzore për të bashkuar bashkë për një qëllim njerëzor. Kjo është filozofia sa që ti bën? Një leitmotiv që ty të çon atje ku ato gjëra ndodhin për të marrë atë ekstrakt, le të themi, sa njerëzor, aq dhe antinjerëzor dhe për të na përcjellë ne mesazhet duke na pasqyruar një realitet, duke na dhënë përpara. Shiko si është, ne duhet jemi ndryshe. Po, ky është qëllimi. Të rrasim në ndërgjegjen njerëzore. Sa e vështirë është kjo? Sigurisht është shumë vështirë. Sa ke mundur ti, sa e ke ndier ti që e ke bërë këtë deri tani? Ne jemi të vetëdijshëm që megjithatë mbajmë një lloj balanci. Por fatkeqësisht ose fatmirësisht, nuk e di. Nuk arrim që të ndryshojmë. Aq sa duam. Të qenit fush betejë apo jo? Dhe mbaj mend më kujtohet romani Lufta dhe Paqja. Ku një moment njëri nga personazhet i shtrirë për tokë, i gjakosur, i plagosur më sakt, ngren kokën lart dhe shikon qiellin. Të ndodh ti kjo? Ndodh, shpesh, është nevojë. Ka rase ku ti thjesht do të fluturosh nga trupi yt. Nuk do që të jesh më aty. Raporti yt me Zotin. Është ndjesi që Zoti është atje. Është krijuesi dhe krijesat e tij. Unë kam probleme me Zotin her pas here. Sepse më vjen aq keq kur shoh viktimat që janë krijesat e tij, teksa vuajnë dhe ato e besojnë jo vetëm në ndjesinë që ai ekziston, por e besojnë edhe në natyrat e tjera që janë kuptimet fetare. Dhe ata janë krejtësisht pa mbështetje. Dhe unë e kam problem aty në atë moment. Dhe hy në luftë me Zotin. Kuptohet, një luftë e humbur, sepse nuk e gjej askund. Sa vlen një përqafim? Oh, shumë. Shumë. Kur... është shtyllë për shpirtin e njeriut. Por përqafimet kur tjetri është me gjak nuk janë dhe aq të mira. A janë ato më të rëndësishme? Sigurisht po. Më të vërtetat? Pavarësisht pse ti nuk do ti japësh dhe nga truri, domethënë. Nga zemra ti e bë atë sepse është moment që ti nuk mendon shumë, ti e shë bën. E ofron përqafimin që tjetri ka nevojë për të. Ti je aty ku shumë balanca thyhen. Shumë ndjenja kërkohen dhe shumë tjera prej nesh dalin, por në jetën e përditshme, a jemi ne të dashur dhe a falim ne për qafime edhe busjeshje? Çka në vetvete është njerëzore? Fatkeqësisht nuk po falim, sepse jemi individualizuar shumë. Bota e teknologjisë na ka çnjerëzuar rënjësisht. Unë natyrisht që praktikoj një natyrë tjetër, por e shoh njerëzit e tjerë që nuk kanë mendjesinë dhe nevojnë që të më shohin njerëzisht, që të ndjojnë zërin tim teksa unë flas. Ndoshta frymarrjet e mia të coptuara teksa unë i shpreh shqetësimet e mia. Ato preferojnë që unë t'i përshkruaj hallet ose shqetësimet e mia përmes shkronjave, që ajo është shumë e thatë sepse është një nuk ka ndjenjë absolutisht, është gjithçka tharë. Thjesht i shesh shkronjat e zeza në hapësira të bardha që ti rrëfen një tregim të zi. Dhe njerëzit me gjithë atë thonë, okej, okay, e shkroj kjo e të regoj, në regull. Që të bëjmë, vla? Kjo është, thotë. Dhe këtu, do më thënë, teknologjia e parandalon ndjenjë njerëzore dhe rrëdhëmisht parandalon mundësi që të kryoni dhe njerëzore për të bashkua njerëzit për një qëllim njerëzore. Për nda jemi ashtë të cëptuar gjithë ndaj. E, përsa për nesh në fakt është vështirë ngjitja dhe zbritja, ka përcimi se cilës shkallë të jetës profesionit,
gjërave që ne duam të bëjmë dhe mundemi të bëjmë. Ajo lufta e brendshme dhe jashtme mes të mundurës dhe të pamundurës, të qenit kështu në kryet herës të raportimit në ngjarjeve, ajo çka një mikrofon, një kamerë apo një aparat fotografik përmbajnë vetvete, gjithë jetën e gjallë dhe fatkeqësisht atë jetën që vini moment dhe nuk gjallon më. Ndash një fotografi të përshkruar të këta. Një moment në gjithë ato raste, lufte, përgjakje që ty të kanë ngelur fort mendje, po për të mendjes të ka hapur dhe një botë kuptim tjetër. Një gjë është si një libër apo si një moment jetësor që të trondit fort dhe duke është sikur të zgjon. Nuk di ta shpjegoj ndryshe. Një gjë që ty të trondit. Ajo që me trondit vazhdimisht është fakti që kur ne shkojmë në luftë, njerëzit janë në cep të kalimit nga jeta në vdekje dhe anasjetës. Dhe po, sigurisht. Dhe njerëzit që janë, që jetojnë ato territore, dhe ti shkon për qendër shpitale, të dokumentuar dhe raportuar se çfarë ndodh aty. Ata janë vërtet njerëz. Në momentin që shkon, të zhveshur nga çdo lloj egoizmi, absolutisht. Dhe kjo është kulmi i kënaqësisë që ti arrin megjithatë të jesh në mes të njerëzve. Sigurisht. Dhe të merri të kaplon kur ti shkon pas një periudhe të caktuar kohore dhe ka mbaruar lufta. Ka shumë njerëz që kanë vdekur. Dhe ato që kanë mbijetuar, ti shkon për t'i pa, për të tentuar që të nxjerrësh një tregim tjetër të pas luftës. Dhe ti nuk e gjen më njerëzimin aty. Kjo është mbitja. Dhe kjo është momenti ku ti pastaj vërtet vjen një lloj cepi të jetës apo vdekjes, luftës për jetë, që të vdesesh apo që të jetosh. Sepse është po ajo figurë fizike që ti i ke parë në atë moment që ke parë, dhe është po ajo figurë e dashur që ti i ke takuar në kohën kur i ke takuar. Është njeriu që është qinjerëzuar. Nuk e di çfarë mund të jenë arsyet, ndoshta trauma e luftës. Ndoshta është gjinire dhe të luftës që mund të kënë bërë, mund të kënë qinjerëzuar atë njeriu. Kjo është rëndite që ende në kërdim të kërdim të sepse ne jemi po ata që ishë të shkuam, pam, dokumentuam, raportuam, vojtën bashkë me ta në vend se mund të jetonim në vendet tona ku ne jemi dhe tjeshtë vazhdojmë jetën si gjithë të tjerët. Ne deshëm të shkojmë, që ishte zgjidhje jona dhe është zgjidhje jona që të shkojmë atje, të vuajmë bashkë me ta, që të kuptojmë se çfarë do të thonë ajo. E që të transmetojmë atë tek njerëzit e botës mbarë, që të rrasim një ndërgjë gjinizore, që të mundohemi t'i parandalojmë këto gjëra. Qofshin edhe në ato, edhe në faktin që ato ndodhin diku tjetër dhe jo në shtëpinë tonë. Dhe tronditja vërtet është e pa kapërcyeshme kur ti e sheh pastaj të njëjtin njerëz që në vazhdimësi. Ne shpesh kemi ca skuta tona, ca vënde ku me mendje apo me trup futemi sa herë presionin madh i jashtëm në adopson apo në lodh. Ku e ke ti të cepin tënë? Apo e ke gjithë një me vetet e ka parati? Ashtë vështirë për të komentu, po nga ideja që njerëzimi si qenje rënë për të vdekur. Pastaj ke një vendim se çfarë do të bësh atë periudhë kohore në mes të vdekjes së jetës. Dhe secili njeri zgjedh atë që do. Ndoshta zgjedh atë që është destinuar për të sjellë. Nuk e di. Shpesh e them që nëse një gazetar lufte nuk do të raportonte nga atje, do të ishte një sikur një kapucar që do të pushonte së prodhuari këpucët të njerëzit të të duaj të esin të zbatu pasta. Dhe ku njeri ju e të zbatur, sigurisht është rrezikshme, sepse mund të lëndohet. Dhe kur gazetarët e luftës nuk janë më aty, rreziku për herë më shumë bëhet edhe më i madh dhe më kërcënues për njerëzit që jetojnë
në paqen e luftës. Një reporter privat, apo jo? I pavarur. Keni një lloj sigurie apo një mbrojtje? Nuk di, jete? Jo. Zot. Nëse është atje, sigurisht. Më thuaj ndjesitë tua kur në aparat fokuson portretin e fëmijës. Portreti i fëmijës është portreti më i zhveshur nga thua se gjitha poret e mundshme që sepse njerëzit e rritur janë në luftë dhe ato mund të kenë momente kur ato çajnë, por ti kur e drejton aparatin për të fotografuar, nëse nuk e rritur ta bësh atë shpesh, pastaj përmbahen dhe fillon të paraqitet një lloj ndjenje tjetër psikologjike të shprehurit në fytyrë dhe ajo mund ta bëjë një lloj përzierje të realitetit dhe një lloj maske që mund ta çuash, sepse njeriu si i rritur, si qenie vetëdijshme, tenton që të mos duket jo burrnore. Nga ideja që ti po qave është një lloj interpretimi dhe një lloj investimi që nuk je motrim dhe nuk je i fortë. Ndërkohë që për fatin e keq që është investuar, domethënë gjithandaj një lloj propagande e tillë që ti bën njerëzit mendojnë se ti po qave nuk je më burr ose nuk je më i fortë. Ai është gabim, sepse njeriu çan, njeriu ka frikë dhe njeriu është i guximtar. Por ne jemi guximtar sepse jemi të fiksuar. Pra, guximi është reakcion i frikës. Nuk është se ti vërtet guxon. Nuk është guxim të shkosh në luftë në një vend ku qarkullojnë pluma të sande i këtej. Ta dish se 100% ke për të vdekur, sepse siç e thash më herët, ka rregull kush vdes dhe kush jeton. Por është frikë. Dhe pastaj ti mund ta interpretosh si guxim, por ai guximi është pasojë e frikës që ti ke atje ku je. Të vjen pa diskutim keq kur ti thua kemi qenë 6 persona bashk. Tani jemi 3. Shoqëron kjo frikë në një konstante apo arrin një gjendje me cilën mësohesh mbirje, të themi nga ca ndjesi që një njeri i zakonshëm që nuk është mësuar ta bëj këtë punë, për shembull unë do të më kapte paniku ose ankthi ose ndjesi të tjera të çuditshme. Po më dhe se juve nuk ju ka kapur paniku aq sa duhet. Si këtë ju kështë e kapër dhe dishit me mua bashkë atje. Tjetra është që konstante, kuptimi e saj që sa të mban frika në konstante përsa. Ne e kuptojmë, dhe që jemi të vedishëm plotësisht që kjo është pun që mund pëngur me kohë. Dhe e bëjmë atë në vetë dhjetë të plotë. Jeshtë, si që thotë të atëzë plumbi, ropër në treguar. Ne po provojmë të rrojmë për të treguar të regimin që njerëzit duhet ta kuptojnë dhe pastaj të veprojmë në gjendjen njerëzore. Momentin më të zi të mundshëm të luftës. Duhesh me vendosë. Apo dhe me bo fotografi, e me fitu Pulitzerin, e me leju njërën me vdek, apo tonë me tentu me shpëtu jetë. Unë nuk e di nëse ti mundesh. Qa ke bërë shumë si në rast të mishë? Kam tentu me shpëtu jetë. E shikon ka sa i mirë është njëri unë? Në vetën ti me tentoj të bëhemi mirë, nuk e di. Jo, ti tentoj, ti je. Ti je përtej një mirësire që në karakterizon ne, e falju me Zotë, si që është dhe e keqja balancuar ështu, ti ka nëmë për të iksaj, ti ke vënë gjithë shkanë pikpytja, ti ke zeru gjithë shkave dhe në tënde dhe ke e vecën para. Kjo është fisnikria, kjo është kullu fisnikris. Ne gjithë jemi të mirë kërin kafe dhe veshim robat ngrohta, ndimër, apo shkëbëm për në verë. Ne gjithë jemi pashëm kështu. Pa mund është ti tjeshi pashëm në këto kushte? Dhe mund është ti për cilë mirësi dhe mesajën këto kushte? Burën kushte bëmë. Mund është? Kush po e bën, pra po e bën ti dhe 6, 7, 8, 10 tjerë. Ka momente që si shtam pak më parë, shkëputemi nga gjitha e rëmuj, ka një vrull, jetësor që në merë për para. Mund ta kemi profesion, apo jo, mund na imponohet ashtu vetë vetiu. Dhe ka një moment paqje, edhe vuti, si shpo shikoj tani. Ka momente ku fotografon dhe natyren, të bukurën, artistiken,
pa rënkime dhe pa vuajtje të mëdha, atë të bukur në atë pjesën tjetër të medaljes. Apo jo? Po, po të menjë që të teksa po fotografaja të barkë. Barkë? Barkë? Si të quaj? Quaj e si të duash. Okej. Eshtë tjesht një kompozicion në momentit, që unë mund apë që i taruaj një fotografi të ati, të ati momentit lundrim, por sigurisht që kuptimi profesionali naturisht nuk në karri të që ta përmbush kriterin bazë që duhet. Dhe ka fotograf që merren vetëm me këtë, kanë lindur për këtë, jetojnë, frymojnë me këtë natyrë të fotografisë dhe sigurisht që ata janë shumë më të mirë. O, sigurisht që po. Kuptohet që po ti qosh në luftë, ata nuk e bëjnë dot. Sepse ata duan qetësinë dhe duan zhurmën e ujit ose tingullin e ujit teksa ajo pata atje e godet ujin në momentin që fundoset. Dhe ata janë mësuar me këtë. Një zhurmë e pushës për ata do të ishte ndoshta hedhje në ujë. Dhe nuk e përballojnë dot, që është normale. Ndërkohë që unë e bëj sepse ka arsye. Po kjo jotja shkon për te dashurisë, për te të zgjedhurit diçkaje. Është e jotja, jotja është gati-gati më vjen ta quaj gjenetike, kaj shumë sa ti e përjeton dhe e ke bërë pjesë tënden. Ti thua kam lindur për këtë, të bën një definicion përfundimtar të gjithçka. Shiko, nëse nuk ka një fotograf të mirë që të ta bënte një fotografi të kësaj varki që kulëndron të këtu, si do të mund të arrija unë qëtësin tim i shpirtërore duke kënaqur me atë fotografi. Dhe nëse nuk ka një fotograf që të dokumenton të krimit e luftës me qëllimin dhe iden që të kryesit e atyre krimit të silën para drejtësisë një ditë, që si janë sjellur asë njëherë praktikësisht, të paktën njerëzit nuk do të ishin të vedishëm një numër i madh njerëzve që të tentonin të parandalonin zhvillime të tilla negative që dëmtojnë njerin si qenie. Ku do të shkosh bashkë me aparatin tënd? Kudo që të jetë e mundshme. Qëllimet e mia janë që të kthehem mbrapa në territore të përfshira në krimet e armatosura. Natyrisht, shpeshe ndodhë që i trajtojnë me prioritet teritorit të përshira në kërën vitje pajësore, ku ka protesta dhe demonstrata, me i ten që të dokumentojmë, të raportojmë, ngrejmë vetien ndërkombëtare sa më shpejt që është e mundshme, që mos eskaloj situata në gjakderdhje të armatosëve, që mos eskaloj kërën vitje pajësore në atë të armatosë. Mi po, fatkesisht, shpesherë ndodhë dhe të blokohemi nga qeverit që janë përgjegjëse për shqetësimet e qytetarëve të cilët janë kryengritur në një kryengritje pajisore, po të shpreh mos pajtueshmëritë e tyre. Dhe mund të ndodhë që ndoshta edhe për faktin që nuk ka, që është një terr informativ se çfarë po ndodh aty brenda, mund të ndodhë që pastaj njerëzit mos kenë mëzive të tjera, posti kapin armët dhe të vetmbrohen nga sulmet e autoriteteve qeveritare të vendit. Më falenderoj. Dhe të uroj shumë fat. Faleminderit shumë për kohën dhe hapësirën që më dhatë. Miq, do të thoja që në fund fare të kishte një plan paqësor gjithë kësaj, duke falendëruar ju për vëmendjen pa diskutim dhe me shpresën e mirë që mesazhet që u dhan në emër të njerëzores dhe të vlerave, të kenë arritur tek secili prej nesh, për të kuptuar kështu që gjithkush mund të ketë kryengritjen e tij, evolucionin dhe revolucionin e tij, gjithçka ndodh brenda nesh, apo jo. Por duke mos harruar se teksa ne jemi këtu duke qëndruar në këtë moment paqësor pranë liçenit. Atje në vendet ku lufta ndodh, njerëzit vdesin për çdo moment. Ka një bombë, një plumb që shkret aty dhe merr një jetë njeriu. Që ne jemi ata. Është çënia jonë. Dhe mund të ishim aty. Siç që jemi këtu. Thjesht kjo paqe po paguhet nga ata. Prandaj ne duhet të shqetësohemi dhe të ngrejmë zërin dhe të kërkojmë që gjërat të ndalohen. Ose ti bankrotojmë këto. Sepse ne mundemi, është në dorën tonë. Ne mundemi, është në dorën tonë. Përshëndetje. Felt like the weight of the world was on my shoulders.